محمد رسول الله. Shikues të nderuar, selam aleikum. Jemi pranë xhamis Hasan Nahi në Prishtinë, ku do të ndjekim hutben dhe ligjëratën e hoxhës Fahreddin Hashani, i cili do të sjellë një temë të re për xhamatin në xhuman e sotme. Do të ndjekim së bashku hutben e më pas do të rikthehemi me qytetarët, të cilët do të shprehin mendimet e tyre rreth temës, si dhe do t'ju sjellim edhe një intervistë të shkurtër që do të sjellë sqarime hoxha lidhur me këtë temë. Na ndiqni, po ndjekim hutben së bashku. محمد رسول الله يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق يعيد يا هدية من ربنا الخلاق أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق تجمعنا أحبة محمد رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وأتم علينا نعمة بأعظم دين شرع اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله أما بعد فالندرون الله جل شأنه كريوسين جسيس سندوسين وتم ديت السجيكيمت سلوات السلامت برشندتية يدرغوين مدداشرة الله ودداشرة محمد عليه السلام فاميلة ستي شوفتي ذا جيتا تورة سلت ان ديكين روغن تراديتا سنتين حاپتتي درين ديتا نفونت بواجدوين ndërum me ato që ka kemi folë në hytbet e kalume, rrëth asoj që muslimani duhet gjdoherë në vetën e vetë, para se me e bo një veprim, me e di që Allahu Gjellëshan hu e ka në kontrol. Kur donë me e bo në do një gjuna, me di që Allahu Gjellëshan hu është ka e sheh dhe me i ardhë marë, se cilit prej neve, Po e shohim sot që sikur këtu të na, po edhe në vendet tjera dhe në gjithë botën, se çka është ka ndodhur. Po e shohim që ka hup marrja. Po e shohim që shkelen drejtat e tjerëve, edhe nuk ndërmirret kur far hapi. Po e shohim që vrahen ndër me vetë. Po e shohim sjelljet e trive tonë nëpër shkolla. Po e shohim keq përdorimin e detyrave të ndryshme. Po e shohim tradhi bashkëshortore. Po shohim lloj-lloj gjunahit natyrës vet. Kret kjo për shkak se që thot populli ka hup, marrja ka plas perdja. Dhe për këtë arsye pejgamberi alayhis salam na ka njoftuar në hadith ku ka thonë që ato çka kemi trashëguar prej pejgamberëve të mëhershëm është që nëse s'ki marrë Nëse s'ki marrë, bo që ka të dush. Nëse s'të vjen marrë që i po që e zoti, që ka e ka bon, atër bon që ka të dush. Për derisa, Allahu Gjellëshanuhu, na jetë shumë të atë Kur'anit, na i ka tërhek vrejtjen që me e ditë se Allahu na konë kontrol. Për këtë, edhe Allahu Gjellëshanuhu në surën e l'Alaq, na jetin 14, thëtë, elem, ja elem, bi enë Allah e jera, a nuk e din, kur dëjsh me e buën, do një gjuna, që Allah e që, a se menën këtë sen, aje tjetër në surën në hadid, Allah o thëtë, wa hua ma akum ejnë me kuntum, aje është me juve, ku dëshë tjeni, me diturin e tina, me kontrolën e ti, ku dëshë tjeni, aje e din që ka bëni, dhe ju shesh që ka e në të vetru.
Wallahu bima ta'malun basir. Allahu me ato shka ju punoni është hollësisht i njoftuar. Nuk i ka Allahut kurgjo. Për që ata të partë selefi, ata cilë që nasët i marim shembul, këta gjithmoni ja u kanë mësu mas pari vetës vetë tani fëmive. Gjithmoni kanë mësu që tri senë. Shkur të? Ama kuptimin e madhë. Allahu është me mu. Nuk i kanë thonë që filani, dënëm polici, e hamburgin, ja. I kanë thonë qka? Allahu është me mu. E dyta, Allahu më sheh. Edhe e treta, Allahu më kanë kontrol. Me këto tri fjallë, kanë arrit që me formu burat më dhajtë cilë që na i kemë model, i kemë mostër, i kemë ërnek, i marim shembul. Për shkak se s'ju kanë tutë syvet njerëzve, s'ju kanë tutë masës ata, po ju kanë tutë ati cili i sheh kudo që janë, ditën natën. Për që ta nëse e kemi tutën Allahu Gjellëshanu, që ajna kontrolon, atëherë ndrysh i kemë punë. Kjo është që e mira kur e ndin njeri që Allahu të konë kontrol. Prej të mirave që e ka insani, prej kur e ndin që Allahu e konë kontrol dhe shesh ka ka bon, është që me dhona dhe forcë, kuraj o shpirtërore, që Allahu Gjellëshanu edhe të mira s'ti hupë. Nuk është kontrola me ndi që Allahu për mshika vesh në gjynarë. Po dhe të mirat kur t'i bëjsh, edhe sevapet kur t'i bëjsh, nuk t'i hup. Allah t'ka në kontrol, Allah t'ka pa shka i ka bon. Allah t'i din senet, edhe që përblem për to. Edhe nesër në ditën e gjikimit del edhe me ftyrë të busqeshne, me ftyrë të shëndryqme, para Allah Gjellëshon u je i gzush me ato shka e ke punu. Ndërso të njerëzit, bot mira, ama për një t'keqe, kej t'i gjumë. Për që ta bëm për Allah, kur te lejsh gjynojnë, lej për hatër të Zotë, nëse lej për sytë njerëzve. Po dhe kur dhe bëjsh të miren, bëne për hatër të Allah, se aje din që ka bën ti, edhe ta din njëtin e krejt. E tregohet një rast Omeri radiallahu, kur është konë kryetari muslimanve, ka dalë në rrugë të Medinës, është konë u dhec, edhe ka dalë natën, kjo është konë programi ti gjatë natës, jo me flejë, po me dalë se ka marë e manet madhë, ka marë përgjësit madhë, me dalë me këshyrë qa ka ndodhë, a ka na i dertli, a ka na i halëgji, a ka dikush që ka nevoj mi dalë ndim. Edhe tu hesë rrugë të Medines, ofër një shpijes, për në dëgjën një muabet. Dy gra po bojnë muabet në dërmet veti. Për thët nona bijes, për thët nona qikës vetë, thët që ti tom lit uj për me rritë sasien, si kur që sot shumë ja bojnë, që ti tom lit uj me rritë sasien që me fitu ma shumë, për thët, oj nona jam, askin dëgju që o mere e kanë dalu këto, me përzi tom lin me uj, për thët nona, po ku që o mere në këtë vakt? Bëne filan pune, se nuk që shefi, bëni filan dalaverin, se nuk është aja tu klienti, bëni shikur sot shumë sene që ndodhin, si nuk shëh njeri, bën që ka të dush, keq përdore dhe tyra. Për thot, a në shëh Omerin këtë vakta? E qika për ja këthën nonës, dhe të mësë në poft Omeri, mësë në poft Omeri, dhe të në shëh Zoti Omerit. Aj në shëh, sa më rëndësi atë shojnë njerëzit, aj në shëh. Edhe Omeri, kër e ndëgjoj këtë fjallë për kësoj vajzës, ish natë, ja qiti një shaj asoj shpijes ato qitë nesën me në ditë ku u kona jo. Edhe shkoj, edhe e lypi këtë vajzë, pa e po hiqë, veç pëse e po që kjo e ndinë kontrolin e Allah, gjëshonë në gjdo moment dhe gjdo ku. Ama e diti që kësoj shijet hajri, edhe e murë për njonin prej vlatë vetë, prej këti qiftit, Allah e bënë që me rjedhë një pasarë si cili është aj që e kam bush tokën drejtësi në kohën e ti kur ka udheqë, Omer ibn Abdulazizi. Pe këtyne njerëzve, dalin burat mdhaj dhe burnesha. Pe këtyne njerëzve, dalin ata që ja u shehojrin edhe shëshnija dhe krejt. Rast tjetër,
Abdullah ibn Omeri ka dalë me disa prej shokëve të vet me një udhtim. Edhe kur janë ulë kanë shtrirë një drekë aty me hongër do buk. Edhe tu hongër po kalon një çoban. Me disa dele po kalon asaj të. Pi thot Abdullah ibn Omeri thot bujrum me hongër me neve. Thot jam agjërush. Jashtë Ramazanit, thot jam agjërush. Pi thot Abdullah ibn Omeri anë qëtë nëzeta. Thot hajde me neve ha. Ja, thët, jam agjërushëm për Allah. Nuk e prish. Thët, po, qka ish bo, thët, si kur të na i kësheshit njonin prej atyne deleve, ta këshum pagujt hakun, e këshim prej, edhe këshim hongër bashkë të këshë, hongër dhe ti me neve. Pi thët, qëbani, thët, nuk jenë të mijët. Këto nuk jenë të mijët, thët, unë jëmë qëban, e kam prënarin e vetë. Abdullah ibn Omeri, pi thët, po, prënari, e zotënia jëtë nuk që thuj që e ka hongër ujki. Kolaj, thuj që e ka hongër ujki. Subhanallah, qëban. Abdullah ibn Omeri për e provokon. Qëbani pikthejet Abdullah ibn Omerit edhe për thët, fe ejnë Allah. Po ku është Allahu që i nashe? Unë e mujmë i thonë shefit që patronit tem që e ka hongër ujki. Ama që kam i thonë ati që në shenë në gjdo vend dhe në gjdo moment, në gjdo ku, që kam i thonë ati na? Kure po Abdullah ibn Omeri, qëfar imani, qëfar muslimani, shkoj edhe e gjeti patronin e këti qëbonit, edhe ja bleti ketë atë kopejen, me dele, edhe e paguti sa e ka qmimin me e liru këto, e liroj Abdullah ibn Omeri dhe ketë këto ja dha hedije, për hatër që ko ka kësi muslimani mirë, që ja pas ka tutën Allahu Gjellëshanu. Wallahu bima te amelun e basir, Allah e din holësish që ka bëni. Së mund është mi më shif. E kulmi asaj që me e pas frigën prej Allahu Gjellëshanu, një shembull tjetër cilin gjithë e dimë dhe kemi në dëgju shpesher është, rasti Jusufit a.s. me ngrujën e mbretit atje. Ngrujën ati ministrit të Gjiptit. Qka ndodhë? Historie cila e di, mirë po, ajo gru me atë pozit të lartë që e ka pasë, që sot të na i thojnë VIP, persona, figurat më dhajë publik, jo qka do njeri. Jusufi a.s. i ri, Jusufi a.s. sklavë, robë, Jusufi a.s. beqari, pa martumë, Jusufi a.s. në vend të hujë, Jusufi a.s. me mundësien në shpijen në palatin e sajna. Jusufi a.s. mos mi utu që nëse e bën gjynohin, i del faqe azez e marin vesht njerëzit që e njojnë dhe s'ka ftyr me dole para ty. Jo, këtu se nxej Jusufi në kërkush. Oshë njeri hujnë këtë vend. E kanë shi dorë mas dore, pej që e kanë gjujtë vlaznia për me myt, edhe ka orë këtu. Se nxej kushi, s'din kush për ta. Jusufi a.s. është këti që pi buhet ftesa prej anës të grujes ministrë. Ajo për eftëm për gjuna. Edhe pja përgadit gjitha kushtën. Kejt kushtët ja ka përgadit për meron gjuna. Kërkus së të e po, është kë edhe gruja, s'ka tjetër. Ka marë gjitha masat e sigurijes. Ashtu që ka përshrujt Allah Gjelshanë në surën Jusuf, wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsi wa ghalqat al abwab. Deshti ajo që Jusufi ishin në shtëpinë e tina, ajo gruaja për me shtim me ron gjuna, edhe i mshjeli gjitha dyrt, gjitha masat e sigurisë për mos më dal. Mos më marr vesh kjo, i mur ajo. Edhe i mbylli gjitha dyrt. Wa qalat hayta lak. Edhe i tha Jusufit alayhis salam, i tha hajde tash, se i ka kriju gjitha kushtet për meron gjuna. Aje eftoj ke Jusufin a.s. Kërkus se të e po. Kërkus se mërvesh. Ama qka, përshunë Allah gjëshonë fjallë të Jusufit ku përthet, kale me a edhe Allah, Zoti më rujt. Zoti më se buft. Zoti më se buft. Kërkus se të na po, kërkus nështë e se mërvesh, ama. Oshte ajë që në shërë. Sa dush më shili dy?
Sa dush të merri shkaqe që ti për me e bëu të sigurt në gjuna. Ama është ai që si pështon kur gjafi. Me ndi kontrolin që Allah gjithashon u çdo moment çesh ka e të punu. E jo s'po çe shefi, bani dallaver. S'po çe klienti çka i të bëu kirrit, mos janë ndro hiç ato që ti ka prumi bëu servis. S'po çe shefi në repart atje, si lu kesh me pacienta. S'po çe ai që i ki përgjes, rrete fakturën. Dallaver mas dallaveri. Apo harrojmë që ai na kon kontroll. Për çata Imam Kurtubiu në tefsirin e tina e përmend të ndodhia e Jusufit me gruja e ministrit të i ka thonë gruja, kjo është në gjurë, i thëtë Jusufit, thëtë so ftyrë bukur ki. Shka se Jusuf e alesëm është konë shumë i bukur. Gjysën e bukurist, krijesave, ke qka janë, insënë dhe qka shohën ketë bukurit, e ka pasë Jusuf e alesëm. I thëtë që ftyrët bukur ki. Allahu ma ka kriju dhe. Qysh kërim kom barkin e namës? Subhanallah, Jusuf e alesëm, ja përmen Allahum për mira kjo pishman qka o ka dënë me bu. Se ja përmen burin, po ja përmen Allahum. Thëtë Allahum ma ka dhonë këtë bukuri. Thëtë qëfar trupit mirë ki, thëtë në vërë dhe të kompë. Qëfar sytë bukuri ki, thëtë Jusuf e alesëm, thëtë Jusuf e alesëm, me këta sy shpresoj inshallah që me e po nesër Allahum në gjennet. Pja përmen Allahum vazhdimisht që këmë mu bu pishman. Për thë, qka puna Jusuf, dhe të në për të afërona ty, dhe të ti për më largohesh. Qka puna, dhe të në për të afërona ty, dhe ti për më largohesh. Qërë Jusuf i a.s. dhe të nëse të afërona ty, ju më largu prej Allahot. Nëse të afërona ty, ju më largu prej Allahot, dhe të kështu që në e zgjedi me të largu ty e me ju afëru Allahot. Për qëta dhe na, sahet na vjen me bo gjuna, dhije që i afërosh gjunojt. A mu ju ke largu kina? Ke largu Allahot. Për që ata njerës cilë, në shumën gjuno, ata që spenalin vetën, ata që këshyrin gjdo mundësi që ju afrohet me bunë do një gjuna, për me knoqë epshin e vetë, i cili asë njerës në gjithë, në harame, le ta din që kejtë dynjerën të kofte ty në vallohi, kejtë dynjerën me avdhonë, nëse je largë Allahot, a i gjuna s'ka me dhonë knasi, asë këtu asë atje. Po kimi apo shërin edhe këto dhe në ajret. Për çata inshallah Allah na i bën nasip që çdo herë kur jemi të desh me bu ndonjë gjuna, që nxitemi për ndonjë gjuna, me ndi që po i largohem me Allah xhaleshanu e me stopu veten me u bë pishman mos me bua gjuna. Inshallah Allah xhaleshanu na bën për aty të cilë e ndim kontrollin e Allah xhaleshanu kudo që të jem, pa marr parasysh ansyt njerëzve apo vetmi. Inshallah Allah xhaleshanu na bën për banorët e xhenetit. نارون غازيار نتيجة نعمت أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة الشأن الصفي فقال عز وجل من قائل مخبر وآمر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Bini salavat bi pejgamberin alayhis salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidum majid. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. A mendon se mungon turpi në vendin tonë? Mungon. E qysh duhet me dalë prej kësaj gjendje? Me iman, më shumë. E qfar porosti e keni nxjerr ju prej hutbes sot me që hoxha sa po ligjeroj? Po hoxha veç tha që du të murujt sa më shumë prej kurthave, do me thonë njerëzve që si janë të uzumë. Porosia e lirës sot në ishte që mos gabojmë dhe mos mendojmë se nuk përna shekush ose sot gjona tjera.
A mendoni se njerëzit po harrojnë që Allahu i sheh për çdo gjë? Po, ashtu mendojnë ata që bojnë gabime. Ata që nuk mendojnë që i sheh dikush. A Zoti i sheh gjithkund, pa marrë parasysh ku është atë ko. Sipas jush, si duhet me dalë prej kësaj gjendje që është shoqëria, që ka humbur marrja? Duhet me kthy besimin dhe marrën. Besimin, sidomos besimin të Zotit që është një dhe se kështë tjetër. Po kur po shohim çfarë po ndodh, normal që mendoj, po. Dhe çfarë porositje po nxjerrni ju prej ligjëratës që hoxha ka mbajtur tani? Që ka të që shkojmë, çka të që bojmë, çfarë do vënë që jemi të kemi frikë Allahun. Po njerëzit tan e kanë parasysh çdo herë që Allahu po i sheh për çdo gjë? Nuk e di, nuk më fol në përgjithësi, po sigurisht që një pjesë e tyre nuk e kanë këtë ndjesi. Dhe si pasive cilë dhe tishtë e zgjidhja? Ti kthejnë rrugës Zotit, të kthejnë rrugës Allahot dhe të kanë frikë Allahot në gjithmonë. A mendoni se mungon turpi në vendin? Po e sigur që mungon, është një fatkesi e madhe që me të vërtet halo po balafaquam me turpin që nuk është prezent të shumë njerëz. Inshallah donë Allah që njerëzve t'ju kthejet ajo dita e mija, inshallah donë Allah që me të vërtet mi udhëzu dhe mi unimu që mu kthejnë rrugë drejt, mi ik marë, mi ik për sërsi që në ka buon, dashtë Allah në animon tonëve. Si pas juve, populata jonë janë duke afruar Zotit apo duke ju larguar? Po, shëqyrë për Zotit janë një pjesë e madhe që janë duke ju afruar rrugë Zotit, mirë po është edhe pjesë atjetës që janë të ju largu, se do mas ata njerës që janë në dhe si tonën, ata e kanë lonë rrugën e Zotit, nuk janë në rrugë Zotit, i shala, nuk janë asë në rrugë Zotit, asë në rrugë të poplet. Ata janë ka e në nëshmojnë poplet, nuk janë ka kanë marë. Ndash Zotit që edhe aty në pak, i shala ju këthejt areti, edhe këthejnë pak ka Allah, me menu që nëse bojnë keshë për popull, Allah ishe, jënë ka mënojnë vesh për veti, dashtë Allah i këthe në rrugë të rejtë. Qëfar mësime do të nëzjernin prej ligjeratës hoqës? Pa e gjdo mësim, do më thonë gjdo vizit, gjdo të pramëtë që është në gjami, është një mësim i ri, është një rrugë e mirë që do dhe zanë për të mira, të mësën që mësme, mësimi së do më është që me të vërtit me pas marë, se edhe imami tha që kur s'ki marë, atër bën shka dush. Kjo të mësën dhe më thonë që marja duhet me e pas një, nuk duhet me bo qka i vjen për dorë, nuk duhet me bo diçka qka mu njës për e sajnë s'pëmëshe kërkoshe për e baj. Dhe më thonë një në uzime shumë të mira që njetën e përdesh me i nevojitët. Muhammedun Rasulullah. Hoxhë, në shoqërinë kosovare janë të përhapura dukuri të shumë të negative. Pse keni vendosur sot të flisni për mungesën e turpit? Pikrisht kjo është që na ka shtyr për me fol për këtë temë për shkak që pishohem në çdo vend, çdo institucion, çdo kum pishohem që njerëzit po mundojnë në farë forme mu masku. Janë tjetër sen kanë branda tjetër sen shfaqin. Këtë kjo rezultat që mundon mi rujt syve të njerëzve, ndërsa Allah xhëshon na ka mësuar që mi rujt Zotit pa marrë parasysh a na shohin njerëzit apo s'na shohin. Për çka edhe pejgamberi son kur i ka ardhur Xhibrili dhe e ka pyetje cilat e dim çka është imani, çka është islami, çka është isani. Isani do thot i ka përmbledh edhe imanin edhe islamin. Iman është diçka e mbrojtshme, ndërsa islami është ato që i bëjmë fizik. Ndërsa isani i ka përmbledh dyjat, ku ka thënë pejgamberi sa më adhuru Allahun sikurse e sheh, edhe pse nuk e sheh Allahu që ti. Do thot mi utut Allah xhashanu pa marr parasysh na shohin njerëzit apo nuk na shohin me pas frikën edhe kontrollin e Zotit në çdo moment. Si pas gjemat linjëve atë që kanë kuptuar nga hutbe juaj, është se njerëzit nuk po i kthehen edhe atë sa duhet rrugët Zotit, edhe pse në vendin ton ka një loj levizje. Alhamdulillah që nëse e këshyrim me synin pozitiv, është një kthese, një rizgjimi madhë islam në vendin ton Kosovë, mirë po nuk është edhe ndoshta i knaqëm që duhet me konë, por nësë duhet më bo asë njëherë pesimist, po alhamdulillah duhet me punu që edhe ata që janë këthy, mi vetë disu që mos me nëmbet islami vetë qashtje e një loj rutine, një tradit, që disa për shumë dhe kanë, ne jemi muslimane, mirë po kur t'ja këshyrë zhveprat, ishe që janë kundërshtim me ata që ka, ata pretendojnë që i takojnë asojnë. Hoxhë, a kemi munges të vëdijesimi që njerëzit të dinë se janë në nënbikëqyrin e Zotit vazhdimisht? Fatkesisht, kur po jemi në mesin e atyre që praktikojnë islamin, ndoshta nuk për vrejmë shumë këto. Mirë, por na jemi njerëz dhe por na bjenë gjithë dit që me pas kontaktet me njerëz ndryshme, me vendet ndryshme,
me udhëtësi e gjona, cilat pishojmë që realisht mungon kjo që me pas frigën e Zotit, se sigur me konë friga e Zotit, ma mërmene që nuk ishme me pas nevojnë ndoshta dhe shumë ligje, shumë denime, shumë sene tjera cilat po praktikojnë sot, që pishojmë që ato po rezultojnë prap me vazhdimin e veprave të këqija, pse se denimi cili e kryen ndoshta me një muj ose një vjet burg ose çka do që është ajo denim material, ai si pe e kryen ato apet po vazhdon. Mirë, po kur është friga e Zotit që din që ka me dal një ditë dhe me dhon llogari para Allahut, ai e stopon veten shumë më lehtë për aty në veprat të cilat nuk duhet mi bëj njëri. Hoxh, me që gjendja momentale e shoqërisë sonë është shqetësuese. Sipas jush, cila është rrugdalja, si duhet dalur nga kjo gjendje? Ajo që është e garantume prej Allahut xhaleshanu dhe pe pejgamberit son dhe pe praktikës, e shohim që veç kthimi në rrugën e Zotit është ajo që i pështon qoftë të rinim për drogës, qoftë për alkoholit, qoftë për mardhonjëve ndalume cilat janë mes gjinive, e shumë e shumë vepra negative cilat janë prezente sot në shoqërinë tonë, veç friga për Zotit dhe kthimi në rrugën e Zotit është ajo që është pështimi i garantuar. محمد رسول الله.